Gjovalin Laska, kryetar i Partisë Demokratike për Degën Kurbin. Sot dua të bëj një denoncim publik në lidhje me administratën e Bashkisë Kurbin, gjithashtu edhe ndaj ministrit të drejtësisë, i cili ka sjell të gjithë drejtorët dhe po i merr peng qytetarët e Kurbinit duke i dërguar tek Kasmi, bar restorant Kasmi, për t'u bërë presion çdo ditë. Gjithashtu, dua të bëj publike se në Bashkinë Kurbin kanë filluar të mbledhin të gjitha kartat e punojësve dhe të familjarëve të tyre, duke i mbajtur peng për ditën e zgjedhjeve që ata të votojnë vetëm sipas dëshirës së tyre dhe jo në dëshirën e qytetarëve edhe të punojësve. Gjithashtu, edhe zyra arsimore, e cila po bën të njëjtën masakër, po i thret të gjithë mësuesit që të vijnë në rresht sepse është vegël e kryetares së bashkisë. Në këtë ditë, dua të bëj një deklaratë në cilën kërkoj që Ministria e Rendit, së bashku me gjithë arsenalin e policisë së shtetit, në Kurbin po qarkullojnë automjete me armë, mjafton që të ketë një sigil Partisë Socialiste dhe me armë ata mund të qarkullojnë të lirshëm. Dhe ju mushet makina me naftë nga parat e qytetarëve të Kurbinit. Të dashur qytetarë të Kurbinit, sot ne jemi të vetëdijshëm se ju po ju vidhet ndershmëria me cilën doni të votoni, por juve po ju vidhet vota. Po ju vidhet vota nëpërmjet manipulimit dhe blerjes së saj. Në këtë ditë ju duhet të jeni të qetë. Duhet të merrni pjesë masivisht. Ju kërkoj të merrni pjesë masivisht në qendrat e votimit, të votoni kundra Majlinda Çares, kundra Ulsi Patates. Ulsi Patatja, ashtu si Shpëtim Patatja, do të marrit njëjtë përgjigje me datën 14 maj. Ju me legët e tërmetit nuk mund të tallet me Kurbinin.